Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Po ju, sa orë flini në ditë? Shumë ose pak, janë ndikimi gjumit në trupin tuaj. Kur ndiheni shumë të lodhur, pa tjetër që mund të ndiheni edhe si kur ju mungon kapaciteti i trurit. Një studim ka sugjeruar se kjo mund tjetë si pasuje privimit kronologjik të gjumit. Ulëtimi i ri i kryer së fundmi në universitetet italiane dhe ato amerikane analizoi trurin e miqve që kishin gjumën të rregullt dhe atyre që zgjohesin në mënyrë spontane me privim të gjumit dhe privim kronik të gjumit. Duke përdorur softuerin, shkencëtarët matën proceset sinaptike dhe qelizat e kontekstit frontal të miut. Gjetet sugjeruan se qelizat të cilat vuanin si pasojë mungesës së gjumit patën shumë probleme me trurin. Studimet gjithashtu kanë treguar se gjumi luan një rol kyç në produktivitetin e njeriu gjatë një dite, gjatë punës dhe gjatë jetës së tij. Lodhja e tepër dhe humbja e koncentrimit mund të jetë rezultati i gjumit jo të mirë. Nëse bëni gjumë më pak se duhet, mund të keni proceset jo funksionale të trurit dhe ai të bëhet më i vështirë në funksionim. Andaj sipas këshillimit të mjekëve, në bazë të moshës duhet të flini mjaftueshëm dhe të jeni më pak të lodhur. Është e rëndësishme që të bëni një gjumë të qetë gjatë natës dhe jo orë të zgjatura. E këshillueshme është që të bëni 7 deri në 9 orë nëse jeni të rritur dhe nga 16 deri në 12 orë nëse jeni fëmijë. Gjumi është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Ai ndihmon trupin të rifurnizohet me energji. Po ashtu çdo gjë tjetër e bën të mundur shumë më lehtë nëse keni një gjumë sa më të mirë. Personat që flenë më shumë se 12 orë në ditë përgjithsisht nuk ekziston një shëndet i mirë në krahasuar me ata që flenë 7 deri në 9 orë në ditë. Në fakt, sa më shumë të kaloni në vite, aq më shumë flen një person. Profesorët e mjekësisë së gjumit në SBA janë të bindur se të flesh më shumë se 12 orë në ditë mund të shkaktoni vetes shumë sëmundje. Sipas tyre ka disa probleme që mund të shkaktohen nga gjumi i tepërt. Ai mund të rrisë rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Kur flini shumë rrezikoni zemrën. Të flini më shumë se 9 orë në ditë rrisni mundësinë e vdekjes nga sëmundjet e zemrës me 24%. Femrat janë të prirura të flenë më shumë se meshkujt dhe kjo i bën më të rrezikuara. Shkaktarët e problemeve me peshën mund të vinë si pasojë e gjumit. Shumë studime kanë treguar se njerëzit që nuk flenë mjaftueshëm janë më të shëndosh. E njëjta gjë mund të thuhet edhe ata që flenë më shumë se duhet. Kur flini, nuk jeni në lëvizje dhe për këtë arsye ka shumë mundësi që të shtoni në peshë, pasi duke fjetur nuk digjni kalori. Nëse flini më shumë se 12 orë në ditë, mund të zhvidhoni diabet. Shumë gjumë mund të rris nivelin e sheqerit në gjakë. Glukoza e lartë rrit rrezikun e diabetit. Rrezikoni vdekjen e parakoshme. Është e frikshme por e vërtet. Studimet e shumta kanë treguar se njerëzit që flenë më shumë janë më të rrezikuar nga sëmundjet e parakoshme. Kjo sepse diabeti është një sëmundje e zemrës, e cila njihet shkurt si sëmundja e shkurtimit të jetës. Mund të keni probleme me humorin. Depresioni dhe gjumi ecin paralel me njëri tjetrin. Shpesh njerëzit me depresion flenë shumë, nga ana tjetër gjumi i gjatë përkeqëson gjendjen e depresionit. Në këto raste është e këshillueshme që të bëni një gjumë ose një regjim gjumi jo më shumë se 9 orë në ditë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarin dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Gjumi mirë gjatë natës është shumë i rëndësishëm për shëndetin tonë. Në fakt, është shumë i rëndësishëm, po ashtu edhe ushqimi i shëndetshëm dhe aktivitetet tona të përditshme për të patur një gjumë sa më të mirë. Për fat të keq, ditët e sotme po vuajmë si pasojë zakonave të këqija gjatë gjumit. Ditët e sotme njerëzit janë duke fjetur më pak për shkak të ambientit dhe kushteve jo të favorshme të jetës. Në këtë video do t'ju japim disa arsye pse gjumi i mirë është shumë i rëndësishëm për shëndetin tuaj të përgjithshëm. Gjumi i mirë është shumë i rëndësishëm për shëndetin tuaj. Në fakt, është njësoj i rëndësishëm edhe po aq sa ushqimi i shëndetshëm dhe jeta aktive me ushtrime fizike. Për fat të keq, ditët e sotme
njerëzit po vuajnë si pasoja zakuneve të këqia gjatë gjumit të tyre. Ditët e sot me njerëzit janë duke fjetur më pak për shkak të shkuarës në ambjente të ndryshme dhe jo të përshtatshme të jetës. Gjumi i pakët mund të bëjë të shtoni në peshë. Gjumi i pakët është i lidhur drejt për drejt me shtimin e peshës suaj trupore. Njerëzit që flenë në pak janë më të prirur të shtojnë në peshë, krahasuar me ata të cilët bëjnë një gjumë më të rehatshëm dhe të rregullt. Në fakt, që kohëzgjatja e gjumit është një faktor i rëndësishëm që shkakton obezitet, kjo dihet. Në një studim të zhvilluar tek të rriturit dhe fëmijët, rezultatet kanë treguar se ata që flenë më pak respektivisht rrezikonin për të bërë obez me 89% dhe 55% më shumë se të tjerët. Efekti i gjumit në shtimin e peshës nga ana mjekësore është i lidhur me faktorë të ndryshëm si hormonet dhe motivimi personal për të ushtruar aktivitete fizike. Nëse po përpiqeni për të humbur në peshë, cilësia e gjumit është një faktor shumë i rëndësishëm. Ata që flenë mirë janë të prirur të konsumojnë më pak kalori. Studimet kanë treguar se gjumi i pakët i bën individët të prirur për të konsumuar më shumë ushqime kalorike. Të privosh veten nga gjumi do të thotë të shkatrosh organizmin, të çrregullosh oreksin dhe besohet se shkakton trupit shumë probleme në ushqyerje. Kjo përfshihet edhe në nivel të lartë të ghrelinë, i njohur ndryshe si hormoni i urisë, e cili stimulon oreksin dhe ul nivelin e hormonit lipid, i njohur ndryshe si hormoni i ngopjes. Gjumi i mirë përmirëson përqendrimin dhe produktivitetin gjatë ditës në vijim. Gjumi është i rëndësishëm për aspekte të ndryshme të funksionit të trurit. Kjo përfshin njohuritë e përqendrimit, produktivitetin dhe performancën. Të gjitha këto janë negativisht të lidhura me privimin e gjumit. Studimi lidhur me anën mjekësore na tregon një shembull shumë të mirë. Rezultatet treguan që antarët që morën pjesë në studim, të cilët flinin më pak, bënin gjumë të çrregullt, bënë 36% më shumë gabime se antarët të cilët bënin një gjurmë të rregullt me orë të plota. Një tjetër studim tregoi se gjumi i pakët ndikon negativisht në trurin ton, njësoj si efektet e intoksimit nga alkooli. Nga ana tjetër, gjumi i mirë ka treguar që përmirëson memorien dhe aftësitë për të zgjuar. Gjumi i mirë maksimizon performancën atletike. Gjumi ka treguar që ndikon shumë në aftësitë atletike. Një studim bërë që lojtarët e basketbollit të cilët flinin gjumë treguan përmirësim të dukshëm të shpejtësisë, reagim të shpejtë, saktësi më të lartë dhe shëndet mendor më të mirë. Gjumi në orë të reduktuar është i lidhur me funksionet e ulta dhe me limitet të shumta të grave të cilat mund të jenë si pasojë e moshës. Një studimi të kryer në 2800 gra tregoi që ato që flinin më pak ecin më ngadalë, më pak kontroll mbi forcën individuale dhe kishin vështirësi të madhe me ushtrimin e aktiviteteve personale. Ato që flinin më pak shtonin rrezikun e prekjes nga sëmundjet dhe goditje të trurit. Ne e dimë që kohëzgjatja dhe gjumi i mirë mund të kenë efekte të mëdha dhe shumë faktorë të ndryshëm. Faktorë besohet se çojnë drejt sëmundjeve kronike, përfshirë sëmundjet e zemrës. Një vështrim i bërë në 15 studime të ndryshme mbi gjumin tregoi që personat të cilët flenin pak rrisin probabilitetin për prekje të sëmundjeve të zemrës dhe atakut kardiak, ndryshe nga personat të cilët flenë 7 deri në 8 orë çdo mbrëmje. Gjumi ndikon në glukozën në metabolizëm dhe shton rrezikun ndaj diabetit tipi 2. Ekspertët kanë treguar që reduktimi i gjumit ndikon në reduktimin e sheqerit në gjak dhe ul ndjeshmërinë e insulinës. Një studim të kryer tek meshkujt e rinj në moshë, të cilët kanë reduktuar gjumin me 4 orë për 6 net rresht, kanë treguar se janë shfaqur shenjat e para të diabetit. Simptomat u larguan më njëherë pas një jave pasi u stabilizua kohëzgjatja e gjumit. Zakonet e këqija të gjumit janë të lidhur me efektet negative të sheqerit në gjak dhe në pjesët më të mëdha të popullsisë. Ata të cilët flenë më pak se 6 orë çdo mbrëmje, kanë treguar se kanë më shumë rrezik të preken nga diabeti tipi 2. Gjumi i keq mund të shkaktojë edhe depresion. Problemet e shëndetit mendor si depresioni janë të lidhura me cilësinë e gjumit dhe çrregullimet e tij. Studimet kanë treguar se 90% e pacientëve, të cilët kanë probleme me depresionin, ankohen se flenë pak dhe cilësia e gjumit të tyre është shumë e keqe. Gjumi i keq është i lidhur edhe me faktin se mund të shtohet dëshira për të bërë dëm vetes. Ata të cilët vuajnë nga çrregullimet e gjumit, si pagjumësia, kanë treguar shtim të rrezikut ndaj depresionit dhe kundërshtojnë atë
dhe nuk flen mirë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë i bënit like dhe ta shpërndarni atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.